Apo i jep efektet kontrata e lobimit e nënshkruar disa muaj më përpara mes Flamur Nokës dhe po themi Shtetet Bashkuara të Amerikës, një kompani lobimi që vepron atje? Spaku ka nisur një revansh ndaj zyrtarëve të lartë, të cilët janë përfshirë në korrupsion dhe, siç edhe thuhet lart e poshtë edhe në ambientin mediatik, forca e Spakut buron dhe vjen nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, a ishte LaCivita, po themi, një zgjedhje e duhur dhe a po hakmerret LaCivita për atë çfarë u tall Rama që i thoshte "Latif, Latif"? Që tani se e fundit, nuk është se janë njerëz kaq të vegjël të merren me diskutime ose me ofendime që mund të bëjë një person i cili është personazh komik gjatë gjithë kohës në arenën ndërkombëtare. Pra, ky shkon të tregonte barsaleta, gjoja do kënaqte Merkelin. Shkon e bën shaka gjoja me Macronin, por është thjesht një person me cilin ata mund të qeshin, por jo se e marrin seriozisht. Dhe një person kaq i vogël, kaq i parëndësishëm si Edi Rama, nuk mund të ngelet apo të kalojë në orbitën e zotit Trump apo të zotit LaCivita. Zoti Berisha, kur është pyetur për të kontratë para 1 apo 2 javësh, mos gaboj, ka thënë që nuk e di a vazhdon apo jo kontrata. Pra, edhe unë nuk të them dot a vazhdon lobimi i Partisë Demokratike me zotin LaCivita apo jo. Por unë shikoj që po ndryshon në gjithë botën. Nuk është se ka vetëm ndryshime në Shqipëri. Sepse qeveria Kurti nuk ka bërë lobim te presidenti Trump, i cili dje shpalli dekret dhe tha që Kosova është prioritet dhe, domethënë, po urdhëron Beogradin që të njohë de facto edhe de jure Kosovën. Po i kërkon gjithë Europës që të ndjeki vijën e tij ideologjike. Kjo nuk është se po merret vetëm me Shqipërinë, po detyron Maduron të largohet nga Venezuela, pra ta braktisi pushtetin, ta lëshoj qeverinë. Nuk është sepse thash ka një natë Ramën apo ka bërë Rama ndërhyrje në fushat elektorale, qoftë në 2016-ën, qoftë sot 2015-ën, dhe zoti 2016, më fal. Dhe zoti Trump tash po hakmerret ndaj Ramës. Këto janë thjesht alibit e Ramës që kur të kërkoj azil politik, thoj që po ma bën Trumpi për inat ose LaCivitaja, sepse unë kam bërë humor me këta dhe ata kanë marrë seriozisht. Nuk mendoj që është thjesht kontratë lobimi, është diçka shumë e madhe. Domethënë, shkon për tej, se kontrata e lobimit ka një vlerë caktuar që është e papërfillshme për zotin LaCivita apo për zotin Trump. Dhe prap, nuk është se vjen nga LaCivita e kjo që, është nga presidenca amerikane. Kur i kërkon në Europës që të kthehen tek shtetet kombe, që të ndalojnë emigracionin masiv, që të shikojnë sigurinë kombëtare, nuk është vetëm një gjë kaq e vogël që do merrem me një lagje të New Yorkut. Më kupton? Është për tej. Është ideologjike dhe për më tepër që këtu është Sorosi, që ka jashtëzakonisht shumë influencë dhe ka një fond që gjeneron vazhdimisht të ardhurat shumë të larta për Sorosin. Pra, duke kputur fjetët e Sorosit në gjithë botën, edhe Shqipëria që i dëm kolateral për Ramën, sepse Sorosi këtu fiton miliarda dollarë çdo vit. Edhe për të prerë burimet e Sorosit do të goditur njerëzit e Sorosit, njerëzit që e financojnë Sorosin, ose që e ushqejnë Sorosin me para. Nuk është thjesht kontratë lobimi, në mendimin tim. Çfarë mesazhi ishte që ndërkohë ishte parashikuar që të mbajë mbledhje e Këshillit Mandateve, në të njëjtën orë Rama mbledhi qeverinë, ku Balluku zgjodhi të mos shkonte vetë përballë me prokurorë dhe me Këshillin Mandateve, po zgjodhi që të qëndronte në kryeministri? Pra, ishte ndonjë mesazh i koduar kjo për Spakun ose për gjithë opinionin publik? Shiko, Rama do të tregoj që ne dhe ne është të organizuar. Njëherë thot s'kemi punë me drejtësinë, nuk merremi me drejtësinë, nuk e komentojmë drejtësinë, pastaj do të komentojmë drejtësinë. Edhe në këtë rast, Rama do të tregoj që unë nuk merrem me drejtësinë, ata vazhdojnë punën e vet, deputetët janë të pavarur që të marrin vendimet e tyre. Do të tregoj që e ka situatën nën kontroll. Dhe mesazhin e ka dhënë ai që mos e prekni Ballukun se prekem unë, jo se preket qeveria. Thjesht, unë e shikoj një tentativë të dëshpëruar të Ramës, sepse po të shikoni, ishte në Opinion ditën e enjte dhe ishte një intervistë e cila nuk ishte live, ishte bërë para disa ditë, doli të enjten dhe fliste Rama për refleksionet. Pra, në këtë linjë shkon që do të tregoj që ka situatën nën kontroll është i qetë, do që të mbaj bazën e militantëve, që kur t'i thirret emri për arrest ose për pyetje, t'i ngrejë siç e ngriti rastin e Veliajt. E gjitha është kjo një lojë për të krijuar perceptimin publik. Sa më shumë që Rama e zgjat, edhe sa më shumë figura i bien, opinioni publik bëhet gati për ta lëshuar Edi Ramën ose për ta kundërshtuar Edi Ramën. Ndërsa Rama po tenton të tregojë që unë jam i qetë, unë s'kam asnjë gjë, edhe unë vazhdoj punët e mia, dhe vazhdon puna e qeverisë. Thjesht është një mesazh i koduar për të krijuar qetësi tek militantët, por që thash nuk ka për të dalë, sepse është diskredituar në atë pikë që nuk e shpëton me asnjë gjë. Zoti Eskiu, pse u hezitua nga Këshilli i Mandateve nga ana e mazhorancës që t'ju jepej USB-ja me prova me 15.000 faqe siç edhe ka dalë nga prokuroria deputetëve të opozitës? Është çmenduri. Prokuroria i ka çuar që t'i shikojnë deputetët, jo t'i mbajë të kyçura Niko Peleshi. Por mendohet dhe ka të dhëna që aty janë 100 fish ato që kanë dalë dhe që implikojnë direkt Edi Ramën. Pra këta thjesht po fitojnë kohën që mos informohet opinioni publik për sa i zhytur është Edi Rama, po e zgjasin, po e zgjasin, po e zgjasin, ndërkohë që nuk kanë vepruar thash herë të tjera kështu. Është vetëm tentativa e dëshpëruar për të fituar kohë. E din që nuk shpëtojnë. E din që dhe Taulant Balla do shkojnë prapa hekurave. Ndoshta edhe Niko Peleshi vetë, sepse janë të gjithë të zhytur në krim. Por thash, është absurde, unë kam pushtet dhe unë nuk ta jap. Prokuroria ka shkuar aty ka thënë na duhet me urgjencë të arrestojmë, sepse kemi prova nga investigime speciale që Belinda Balluku po kërcënon po dhe po intimidon njerëz. Na duhet të arrestojmë këtë person. Dhe Nikua me urdhër të Ramës thotë që jo, do presim, s'kemi nxitim, e çojmë për datë 19 janar, ndoshta edhe ta shtyjmë edhe janarin, ta çojmë për shkurt. Sepse thash, aty nuk është vetëm Belinda, Belinda ka mbaruar punë. Aty është Edi Rama. Dhe që të mos i merrte provat Gaz Bardhi, Genc Strazimiri dhe deputeti i opozitës, duhet i mbaj Niko Peleshi aty që të mos precipitoj për njerëz, sepse këta vazhdojnë të vjedhin. Pra 2 ditë më parë, 3 ditë më parë nga sot, Rama ka disbursuar dhe 25 milionë euro të fundit për kunatin e vet. Baxhanakun, që ka. Do me thënë, ishte një tender te AKSHI që nuk prodhonte asnjë gjë. Kina me 6 milion euro ka bërë investime në inteligjencë artificiale. Ne kemi 75 milion euro që ka marrë kunati i Lindës dhe nuk kemi as edhe një përveç AKSHI-t, përveç e-Albanias nuk ka Shqipëria asnjë teknologji. Asnjë gjë nuk ka avancuar në zhvillim teknologjik, në inteligjencë artificiale Shqipëria, dhe pse janë paguar 75 milion euro te ky tender i fundit që Rama 25 milionëshin e fundit ja kaloi. Ja kaloi sepse pret që prokuroria ta bllokoj AKSHI-n dhe që mos ngeleshin lekët pa vjedhur, ja hodhi shpejt e shpejt. Kështu që e gjitha thash është një organizatë kriminale. Këta njerëz nuk janë politikan normal, nuk janë njerëz normal. Këta kanë shkuar me qëllim aty vetëm për të vjedhur dhe vazhdojnë vjedhin. Vazhdojnë vjedhin dhe njerëzit i pengon pak kjo perdja e politikanit, që nuk arrin ta kuptojnë se sa hajdut ordiner janë këta. Thash, po fitojnë kohë që të marrin maksimumin e parave, të marrin maksimumin e vjedhjeve, sepse nuk kanë punuar asnjë ditë të vetme. Bëhet fjalë që janë mbi 700 milion euro të AKSHI që janë vjedhur. Arben Ahmetaj thotë kopshti privat. Kopshti privat i Edi Ramës. Dhe vetëm kjo është shpjegimi logjik. Këta duan të vjedhin maksimumin dhe këto ditë që nuk kanë ngelur. Do të thënë, nuk e ka Prokuroria thot, i jepni deputetëve dhe më jepni Belinda Ballukun ta arrestoj. Këta vazhdojnë ta mbajnë akoma. Qëllimi është ta fitojnë kohë të vjedhin. Si e mendoni të ardhmen e kësaj qeverie? Punë ditësh bie. Punë ditësh. Punë javësh do bjeri. Praktikisht është e rënë. Praktikisht qeveria është e rënë, thjesht. Po qëndron në këmbë me makinacione, me zvarritje, me tentativa për grusht shteti, që u bën Edi Rama, por që praktikisht kjo qeveri është e rënë. Thjesht Rama thash po fiton kohë për të arritur që mos shkojë në burg sepse Rama është karakter shumë i dobët. Rama është një personalitet shumë i dobët sepse të tillë janë të gjithë njerëzit që konsumojnë drogë. Dhe një person thash që konsumon substanca psikotrope, nuk e menaxhon dot veten. Dhe Rama nuk e mban dot burgun. Kjo Ramën e tmerron. Madje subkonscienca e Ramës thot tregon vetë këtë gjë që s'e mban dot burgun sepse është i dobët. Dhe shkoi në Hagë, gjoja për Hashim Thaçin po shkoi për të parë burgun. Sepse ky ka bërë krime kundër njerëzimit edhe në Shqipëri. Jo vetëm me financa, po ka shpopulluar vendin. Ka përzënë 1.1 milion shqiptar. Ata të sëmurët, të onkologjiku, që nuk kanë ilaçe, që e marrin kimioterapinë karige. Këto janë krime kundër njerëzimit. Nuk Rama, thash, kur shkoi aty, shkoi për të parë burgun për veten e vet, nuk është se shkoi për Hashimin. Do të bënte politikë me Hashimin, që të shmangte debatin e brendshëm e çon që unë thot po ndihmoj Kosovën për të hequr sanksionet, ndërkohë që ky vuri i pari sanksionet Kosovës. Sapo u diskutua që mund t'i vendosim sanksione Kosovës, ky doli dhe i vuri sanksione Kosovës para Serbisë, para Vučićit. Pra ky është një mashtrues nga fillimi deri në fund. Pra qeveria është e rënë, është thjesht zgjatje agonie për Edi Ramën. Këshilli i Mandateve shqyrtoi kërkesën e Prokurorisë së Posaçme për të arrestuar Belinda Ballukun. E megjithatë, Këshilli i Mandateve nuk doli në një vendimmarrje dhe shtyu mbledhjen në një kohë të pacaktuar. Zoti Eskiu, si e patë procesin e djeshëm, pra që Këshilli i Mandateve nuk doli me një vendim lidhur me kërkesën e Prokurorisë së Posaçme ndaj zëvendëskryeministres Belinda Balluku? Frikë edhe çorganizim. E para është frikë sepse po fshehin gjithë dosjen e prokurorisë, që të mos ua japin deputetët, të mos dalin detaje të reja se sa i implikuar është Edi Rama, dhe çorganizim sepse Rama vetë nuk është i sigurt se çfarë do bëjë. Di vetëm që Belinda në qoftë se e lëshon është radha e Ramës, Belinda do flasi, edhe Rama thjesht po fiton kohë. Pra, e shikoj në pozitën më të vështirë në këto 25 vite, 27 vite në fakt karrierë politike që ka Edi Rama, u bën 27 vite që Rama ka hipur në pushtet që ditën e parë, ministër kulture, dhe sot është ditën më të keqe. Dhe thash, e shikoj komplet çorganizuar është sepse po të vini re, Niko Peleshi e mbylli seancën dhe tha do kthehemi pas pak. Kur u kthye prap nuk mori vendim. Për herë të parë që nuk paralajmërohet se kur është seanca e radhës. Pra kur do diskutojnë për të marrë një vendim, i hiqet apo s'i hiqet mandati zëvendës kryeministres, pra i hiqet imuniteti apo jo. Dhe kjo nuk ka ndodhur në rastin e zotit Berisha. Është dhënë për një herë dhe nuk kanë pasur siklet as Taulant Balla, as Linda Nikolla, as Edi Rama për detajet që kishte sjellë prokuroria aty. Tek Sali Berisha nxituan për një herë të hiqnin imunitetin dhe ta arrestonin, sepse duhesh arrestuar Sali Berisha, sepse duhesh grabitur mandati 4 për Edi Ramën. Ndërsa në këtë rast, shty, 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 vetëm që të fitojnë kohë, vetëm që të krijojë Rama mundësinë e azilit politik. Por që Rama s'ka për t'ia dalë, sepse ka shkuar shumë larg, ka shkelur shumë vija të kuqe. Përveç se është, domethënë, i zhytur thellësisht në korrupsion, përveç se është kreu i organizatës kriminale, por është zhytur edhe në narkotrafik. Pra bosi i drogës në Shqipëri është Edi Rama. Mediat ndërkombëtare, mediat amerikane thonë që përfituesi kryesor nga burimet që ne kemi marrë është Edi Rama nga narkotrafiku. Të gjithë trafikantët e tjerë, të gjithë familjet e drogës, e trafikut drogës në Shqipëri, dorëzojnë pjesën më të madhe tek Edi Rama. Përfituesi kryesor është Edi Rama. Këta të gjithë janë punëtorë të Edi Ramës. Pastaj ka cënuar sigurinë e NATO-s dhe të Amerikës, sepse te AKSHI nuk janë vjedhur vetëm të dhënat e shqiptarëve, janë vjedhur çdo çdo e dhënë që ka cënuar dhe sigurinë e NATO-s. Tjetra ka korruptuar shefin e FBI-s, e ka ekspozuar brishtësinë ose e ka ekspozuar sigurinë amerikane para gjithë botës që kur e korrupton një vend i vogël si Shqipëria, që është pothuajse i parëndësishëm për fuqitë e mëdha, është si thua një qytet, më fal një lagje e Kinës. Çfarë mund të bëjë Kina, çfarë mund të bëjë Rusia përballë Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të korruptuar? Shefat e agjencive. Pra, Rama ka kaluar çdo limit, ka kaluar çdo vijë të kuqe dhe unë e shikoj tash prej kohësh, të paktën që nga qershori, që mori një jo të prerë nga presidenti Trump, i cili po kërkon azil politik. Dhe kjo është thjesht për të fituar kohë. Njëkohësisht, Rama e ka të qartë që sa më shumë ta zgjasë, aq më shumë diskreditohet edhe para opinionit publik. Dhe socialistët, kur të dali emri Ramës për t'u arrestuar, nuk do ngrihen për ta mbështetur. Do thonë ik çerohu sepse qenke kryehajdut. Pra, i paaftë për të marrë një vendim, për ta shkarkuar Belinda Ballukun, sepse Belinda i ka thënë do të marrë me vete dhe po reziston. Pra edhe dy mbrëmje më parë, ditën e enjte, 22:20, Belinda i ka shkuar në zyrë prap, i ka thënë mos guxo të më lëshosh. Sepse Belinda mendon se duke qenë jashtë mund të prishi provat, mund të intimidoj dëshmitarët, mundet që të korruptoj nesër në gjykatën e lartë, por prova ka pa fund. Belinda nuk i shpëton burgut. Belinda ndoshta do të shpëtojë një pjesë të madhe të pasurisë. Deri tani kanë dalë 20 milion euro në Izrael dhe në Zvicër. Bëhet fjalë që kanë dalë 300 apartamente, dy jahte. Është një pasuri përrallore, por është e çmendur sepse nuk është se ka shpikur Belinda diçka, ka prodhuar diçka dhe e ka pasurinë e saj që mund ta gëzonte. Vetëm ka vjedhur. Vetëm ka vjedhur. Dhe kur i ka Belinda gjithë këto pasuri, imagjinoni Ramën që është përfituesi kryesor, qoftë i drogës, qoftë i tenderave, qoftë i ilaçeve, sepse kompanitë farmaceutike serioze ndërkombëtare janë larguar të gjitha. Te nafta, Ne sot në pasqyrat shtetërore, të tatim taksave ne konsumojmë më pak karburant se Kosova, po a është e mundur kjo? Jo, sepse gjysma e konsumit të karburanteve sot është në të zezë. Te lojërat e fatit është prapë Edi Rama. Shtetit i mungojnë 200 milion dollar vetëm nga lojërat e fatit. Lojërat e fatit janë hapur. Ne e dimë që vazhdon vihen baste, qoftë në Tiranë, qoftë në fshatin më të largët të Shqipërisë. Vihen online. Dhe kush i merr të taksat 200 milion që do të shkonte në buxhetin e shtetit? E merr Edi Rama me Olsin. Pra, kur thash Belinda akuzohet për 2 miliard dollar nga Arben Ahmetaj, imagjinoni tash se sa shkon Edi Rama. Nuk dua të spekuloj, por shkon me dhjetra miliarda dollar që i ka vjedhur këtij vendi. Dhe thash, vetëm po fiton kohë. Është në panik, është shumë shumë keq, gjithë socialistët po e kuptojnë. Se unë shikoj një entuziazëm shumë të madh te demokratët, po socialistët po e kuptojnë që ky person është i zhytur kokë këmbë në krime e korrupsion.